A keni vrejt kur ju pëlqen dikush jeni ma të çuditshëm. Party. Bebzat rriten, zemra rreh ma shpejt edhe disa njerëz edhe skuqen. Ndryshon edhe mënyra se qysh flet. Zoni bëhet ma i butë, ma i ngrohtë edhe krejt trupi kthehet ka qaj person që po të pëlqen. Simpatia, simpatia. Gjatë tyne momenteve trupi liron dopamin, substancën e lumturisë edhe të shpërblimit, prandaj ndihesh ma në disponim kur e sheh dikën që të pëlqen. Bile, kjo ndjenjë në këtë artikull është krahasu me efektin e drogave. Kur ndizen krejt këto emocione dhe reagime fiziologjike ndodh diçka jo fort e mirë. Pjesa e trunit që është përgjegjëse për logjikën edhe vendimmarrjen ngadalësohet. Truni është shumë i ngarkuar prej emocioneve të forta, prandaj korteksi prefrontal ose pjesa që të bën ma të meçëm s'punon bash mirë. Prandaj përfundojmë tu bo budallakina. Abetare qa bone Këto libri i leximit. E ju, a i keni vrejt këto ndryshime kur ju pëlqen dikush? Komentoni edhe kallxomni edhe dërgojani simpatiave qët video. Subscribe Radio Urban FM 103.5 në YouTube.